10 gjëra që duhet të kontrolloni përpara se të blini një makinë të përdorur. Shumë shoferë drejtohen makinës së përdorur si një zgjidhje ekonomike për të bërë udhëtime të lehta ose për të blerë automjetin e ëndrrave të tyre. Pavarësisht se është një blerje e thjeshtë dhe e përshtatshme, duhet të keni kujdes sidomos në lidhje me pikat specifike. Ju mund të kontrolloni për të shmangur blerjet e gabuara. Sigurohuni që të bëni një provë. Testimi jo vetëm që do t'ju lejoj të shihni nëse makina po funksionon siç duhet. Ju ende do të jeni në gjendje të dalloni nëse është e lehtë për të vozitur ose nëse është e përshtatshme për ju. Kontrolloni me kujdes ngjyrën e makinës. Çdo njoll ekzistuese tregon dëme ose përplasje para ekzistuese. Kontrolloni gomat. A janë të gjithë njësoj? A janë të veshura apo të grisura? Cila është data e skadencës së tyre? Hidhini një sy shkarkimit. Nëse duket e nxirë, makina mund të ketë një problem me injektimin e karburantit. Kontrolloni nëse makina i ka të gjitha dokumentet e kërkuara. Merrni makinën për ta kontrolluar atë nga një ekspert për arsye të dukshme. Hapni dhe mbyllni dyert, bagazhin dhe kapakun e mbushësit të karburantit për të siguruar që gjithçka po funksionon siç duhet. Bëni të njëjtën gjë me të gjitha dritat e makinës, dritat e pozicionit, dritat e drejtimit, dritat e frenave, sinjalet e kthesës, alarmi, dritat e mjegullës, etj. Negocioni çmimin e tij siç duhet. Sigurohuni që të ketë targa shqiptare. Shumë makinat e përdorura shiten me targat e huaja. Arsyeja është se pronari i tyre kërkon t'i largoj për të kursyer kostot e kërkuara nga targat shqiptare ose mund të kenë ardhur ilegalisht në vend. Gjëja më e mirë për të mos u futur në telashe është të shikoni një automjet tjetër, edhe nëse është pak më i shtrenjtë.